Hajde. Kemi dy Njoh unë e u, ti s'kisha hyrë akoma në Ore, TikTok. more vesh, 20 vjeç ai ishte TikToku. Alma valla Ore, edhe goca edhe Albasita goca e mira, të dyja. Ore, Abigail. do më gjoftë. Ka vënë si e. Kemi dy gocat më të bukura të TikTokut. Një e marrun për nuse, një ti. Këtë do kishe zgjedh. Valla i Almën. Si pjellë sa mos e. Alba, urime, Almën e kam si- Alba. Almën e kam si stil valla. E more një pëlqim, është mirë, bravo. Ti jem shumë krenare për ty. Jo, për Almën kam pas pëlqime u ka kohë, apo jo Alma? A ja ke shprehur? Jesi, a Ja, ja ke është shpreh tani mes E marr Almën për nuse, nuk e çaj bën. Prit, prit, a ja ke shprehur ndonjëherë, Miguel? Valla i ja kemi shprehur. Sa do të bëj? E ke diti Alba që ka pëlqim Migueli për ty? E ka ditur, e ka ditur. E kam ditë, po ka qenë shumë i vogël, i thash kur të rritesh me Po ja, tani është Po vajti në rritur. 2023-shin që e kam, Dhe më ma Albasita. thënë kam pas pëlqime. Tani është rritur, o Alba, është rritur tani. Nuk është rritur sa duhet. Nuk është rritur, duhet i rritur. Po sa do që ti je mo ja. E di sa Alma, loko, ma. faleminderit. Po je i vogël, o Miguel, 14 vjet. Sa vjet je, o Miguel? 18 më 19 O, po. Jo, është maçoren. Po vetë për 19 vjeç ajo thot, je i vogël thot. Që ka sa unë me. E, Pa sa. Ty e sa Je një Shiko, unë e dua më të madhe, Miguel. 22, 23, një nga këto dyja je. E dua ja. Do të fusim mrena për ngacmim seksual. Jo, unë jam në 18 vjet vallai, po bëj për 19 keqen. Unë me pa Fiks. në drejtë e thot, do të futi në burg. Thot. Avatar, seriozisht e ke? Arra, Mirë, hajde ndahemi dy çuna me dy goca. O Greca të lidhë zhivën, o Grec, të shtakatoj të lidhë Shiko, të bëhu me zhivën. Grecën, po ti me Miguel. Jo. Një sekond, një sekond, do Alma, ma le çik dorë. Okej. Do i ga qa rrezik do largohet. Pritër e drejt. Do ndahemi dy çuna me dy goca. Hajde. Një sekond. Jo se na bysni o Greca. E na shumë të dobta. Një sekond, një sekond, mos ma çoni live-in. Daj, Një se sekond. pranoj. Po ta çoj, u s'po prek gjë. Ha, dy çuna me dy goca. Kush A, e ke pranojeni?